E, qa bëhet tani më? Një. E të marrë me muzikë, ka marrë vesh. Po. Ka marrë vesh që të bëj album. Album tjetër. E kam fillu, po. Ke fillu? Po. Si duket? Mirë. Kur kem plan me Sa të nxjerr? dush. Po. Bëhet për verë. Asaj se po. Apo mas asaj speciales me Don Omar, je që fort fare sepse kam një jetë që e gjëmoj Don Omar nga mrapa. Gjithë kohës, gjithë e ditë. Ma futi, e ja ka para me. Kur del klipi? Se di, unë e kam qu pjesën time, tani e din ato kur duan ta nxjerrin. Inshallah për verë, dhe jetë gjë e madhe. Inshallah. Qa bëhet tani nga Amerika Latine? Mirë, rahat. E, po pse kaq serioz sot je bërë? Do të jam një tre katër gota këtë që të... Ja, si të terezi. filloj të pi unë, pastaj do më zbërthej. Se nuk është... Momenti nuk është veç me dajin, du pranaj. A, si me të da? Ka dhe sy tjerë. Ka dhe si Ja, ti. këto kamera. Është ajo pjesa që thon, kujdes se dhe murat kanë veshë sy. A shua? A? Këto kamera bëjnë si këtë. E sa pasit, janë 4, 5, 1. Këtë nuk e ka thonë ai. Po ta bëj pa i Për këtë arsye ka pas thonë ai që kujdes se dhe murat kanë veshë. Ashtu. E, po, mi më neve live në TikTok jemi po dushe shkëpusin, e bëjmë me regjistrim, edhe bëjmë me kat mrapa, pastaj nuk ka problem fare. Ja, ma jepi gaz e burr. Ja, gaz, Gaz e burr. Ta bëj ta shohim mirë për fiksim ç'a bëhet e ke TikToku. Se tash unë testesh, po. Bova ki Merremi çik edhe me komentet e robëve. E mu vetëm goca më dalin këtu në TikTok vlla. Nuk e di për tu habit. E bukur është zgjas me e përdor. Ja, e hap ke live, ju më thot mu jo. Që e ke të vujt. Unë të vujt e të vujt sa dush. E, A mund të bën edhe ne bashkëvujtësit e tu? e lash, nuk e mor vesh, çunat e dinë se si del në TikTok, po që një koment, po pat një koment interesant në e thoni, nuk është problem. Gjona që zillen. A çuna. E, po i madh, e la më dhe ke doni mod. Si shkon ajo puna në nga Amerika Latine? Mirë. Ja. Tani marrë kontratë mu në nëntor. Shqyr mo se ngeca mos të tyne. A pse ke këto me gjimen me e mbyllë? Ose do mbyllë se do rinovoj, po më me shumë. A, dhe Se bone gabim atje. S'ke ka me shumë zero mrapa? Ja, bone gabim se mi dhanë lekët gjithë për i herë. O, bo. Thanë, do të bëjmë kontratë 2 vjeçare, do t'japim Lek. kaq lek. Ale, i pash aty, thash, hajde mo. Me çanti more? a? Ale, i prisha ne, tha, ngela ne. Po atje. Po atje, edhe, po e vështirë të punosh pastaj. Se punon për ato, edhe nuk shef, ndoshta nuk i shef muzikët tuaja, nuk i ngjon se si dihet ku i hedhin, ku po. Do më thënë ai të pagun, krym punë, edhe pastaj ti se merr vesh se ç'a bëhet mo. Je punon për ato, vëlla. Por Po je në treg. Po je në treg, ose po të kisha pas kohë, unë do kisha ikë atje, do knoja atje në për klabe, në për emisione, sikur e kam bo herën tjetër, po Ishte të morëm qafë me filmin, klas me këtej. filmin edhe shyqyr që i kam shpëtu një kauzë, e kupton? Po mirë, si do qoftë ti dy materiale për klipe që do dalin një klip është Jo. gjë i mbyll. Një klip është i mbyll. Te klipi i parë janë dy artista që e ke Dy bërë bashkëpunim ti. artista. Janë ndër më të mirët Që atje. t'ja përcaktojmë publikut. Ti pa dhe nxjerr një këngë të re, Po. që është shumë e bukur. Është stili atyre atje, e xhirum tu, ka kështu twerky, twerky, gjëra të bukura, kemi xhiru si për qejf. Ti e lançove. Ranë sy atje edhe të kontaktun direkt. Po, pas një javë më kanë kontaktu. Bukur. Këtë këngën e keni ribo me dy artista. Domethënë, është e njëjta këngë, versioni ri me dy artista të, Po. Dominikane, Po. të dy. Unë ik atje. Po, ke qenë një. Dhe- Shkove për 3 ditën dhe 15. Po, ha. Edhe I kishte 3 herë 5. Po, po knoja këtë. I lanë çondën apo? Po, 3 herë 5. Po, po knoja këtë këngën unë në për diskoteka, në për klabe, jepte në radio, gjithanej, kokën time edhe kjo agjencia që më ka mu në menaxhim mori telefonat nga këto artistët edhe bom remix me një nga këto. Pastaj kur e morin vesh një tjetër, do të bonte edhe ai po të njëjtën këngë remix. Shiko, ta theksojmë që ai tjetri punon me 50 Centin, ha? Domethënë nuk janë artistat të vegjël, janë goxha të fuqishëm. Jo, jo, këtu, a, atje janë janë shumë shumë të lartë si artistë, janë ndër ndër artistët më të mirë atje. Dhe donte të bonte dhe dhe ky i dyti do të bonte po të njëjtën këngë remix me mu. Për ta bërë Po, për së dyti prapë. i tha bëjmë një këngë tjetër remix, jo thot duhet e. Ndërkohë që e kisha bë me me këtë tjetrin. Që e kishit përgatitur. Po, edhe në fund tha hajt futu dhe ti aty. Futemi të tre. Po, futim të tre, po ishte problem me ato atje. Unë nuk e di si funksionon këtu, po problem se gjithë ato duan të kënojnë i pari, aty dali i pari, pastaj dalin tjerët. Ja, këtu është është e kundërta, tu duhet të kënosh në fund që të dukesh që je ti ai. Ah, jo, ato duhet të dalin para, plus që nuk ta bën tekstin ai, ta bën tekstin i funit ose kënon i funit, se do me pa Se ça qa kemi bo ne që të bëjë më mirë ai. Punë me hile. Po, punë me hile. Nëse unë kisha bë pjesën time, unë isha i pari vetë, se koka ishte imi ajo. Po ti je ti gja Unë i kishe pari ka. dhe Thash, bëni që të doni ju të dy. Po a menova se do dali i klipi tash i shpejtë? Për verë, se është klip verore. Më në është këngë verore, pavarësisht. Po, përveç këngëve tjera që kam, për këtë për këtë këngë, për këtë videoklip e, vendos unë kur kur da hedh këtë këtu. Ja, bukur, domethënë tash Do me për thonë, verë. do me thonë e, e hedh unë kur kur të du. Nuk e kam hedh se nuk kam pas mundësi kohe etj etj etj. Unë e di se ka qenë edhe periudha që janë ardhur shkurt e kështu se është. Plus me filmin e punë tjera edhe nuk kam pas unë në interes me hedh, me hedh tani, po atë e vendos unë kur e hedh. Këte, kurse tjerat jo. Mirë, për verë do ishte mirë. Tash nga qershori bëhet hit vere për qef. Është perfekt. Po. Momenti dur. E, po shkoj atje vetëm, mirë mu që s'mori, po s'mori as ty, er, bro. As ty s'mori, bro. Po se kam ditë ku do ike burr, thash ti ike unë një herë para, ta shoh pastaj pastaj u marr. Po më ka premtu që herës tjetër të shkem bashkë. Po, vetëm se do marr do marr kështu i autobus se Ashtu, gjithë ka thonë do vi dhe unë, do vi dhe unë. Do marr i autobus. tha se tha do marri autobus, se dhe mush atje pjeno. Ja. Unë këtu tha, Me më shtu për me i ganet. ja mos e gatoj mu me ato gjona valla. Jo, jo, ashtu e çun serios, atë e din, Jo. atë e din gjithë neve. Unë.